Pse bre Halil nuk po m'le me hyp që atje? Zuj. He. Me thonë hollë ki gruja Halilit në binë. Po shka ko lidhje, Halil Ai, në binë qërë hypin shka njerëzit me bo belly dance. Çfarë belly dance-it, ha ma Shka me ko lidhje? Po zhytën. Mirë mëngjes, Mirë atë ka bo mëngjes. tushin ai në- e Pse njofti. me thotë ti burra të huj mirë mëngjes, apo Po se mi? u tuta me s'ka Ta bërë thej dueren ta thej. Më Ta fal. thej hoptas. E ka tjetrën. Me sa ba burrë që kënit nervozëni. Halil, He, paret e djallit i kena marrë, apo? po, Sa kanë dalë? kanë dol, 2,99. jo be 2,99. A kanë dalë për mi 50. Po, A, Halil, jam gëndi. qyre, për të kallzoj drejt. He. Mos me pas ka Albini, ti si kishe hongër shtu pare. A shpëra hojna buk. Ha? A shpëra hojna buk. Tash mos Sot qërë i për që janë hongër paret e tua, me hongër bukë e me hongër... Bukë hona në shpit ushi bobit. O, Halil, He. a më ngën bre diçka Po, zuj, me që të pore? po. A ki qef për shembull ti mu bo i mirë kështu, a din me këqyr femnat rrugës? Mu, femnat më këqyrin si me pare, Po si të pa pare. këqyrin, a din pse Halil të këqyrin se nuk e ki kokrën e shijes, djallit nuk e ki. Këshyr shka ke vesh mas pari? Bëll mirë jam. Po çfarë mirë, Hanë këshyr shka dan ke që të vesh? ti ai kum posën e. Po hanë dan hamomin valloj. Po, me që të ti ai kum Se do Halil nuk po m'len edhe unë po du mu ndru, edhe unë po du me vesh diçka zoj. Këqyr këtë njerëz janë vesh normal, veç Ku unë po jam she njerëz vesh si mas pari ti qëtu? plot që, plot. Plot, që Plot. Kafe, po. Far femna bom. Halil Po, këtë janë vesh normal, veç mu më tranove, kështu shka më ke vesh. Në kokërdilli tu kolla. Amo ti kur për romatizi nuk jek. Valla po, Halil, po më dhembe që kjo kom. Nishki ma ka kop. Garq, garq, jeni. Gërë që mërë ta ka kop për çfarë. Te peden, shka ma ka kop mu komën a? Pa lon, s'foli mo. Halil, Deri nesër. shkurt edhe shqip du me thonë. Po. Nuk du me qu ma gat e me mu mu nuk ishe me të bo budall, se ti si je budall. Ju, Ti s'u bosh budall, se ti Ju. në fakt je. ju, Halil, mëse e vërtet. a din ti mu që më ke thonë me mshel Instagramin? Po. Unë se kum shel Po se gruja Halilit me post në Instagram. Edhe TikTok o nona? Po edhe katuni më leqit. Halil, unë nuk e E, kum Nona shel. po TikTok. Ka dalë bese unë jam tu i kallëzu. Mos i kallëzoj ti. Qyre. Mos më kallëzoj ti Halil. mua ko fik foka çka ko. Se din kë e ko fik fukin a se ko. Halil, Instagramën e kam, e veç emrin ja kum ndru. Si e ke bo? Nona Tushit. Nona Tushit Po, Instagramin e gruja tija. Halilit. E kam Gruja Halilit, apo? Nona Tushit, gruja Halilit. Se se E bëj në bio, në bio i kam shkronja tu, e juja. Qysh i kim Edhe na? drynin e lidhjes kur jena lidh. Hajde qysh i kim shkry, qysh i kim në atë farë bio? Në Bio e kam biografin tone. Ka o bob, i kam jell në boshë Po, bio, krejt bio. E ka kam dalë. për shembull ti bë, emrin e babës tan, emrin e babës të Tushit, edhe babës tam. Babës tem e ke qitë në bio të Instagramit, a? Po dhe biografia, Ja, ja, s'kanë lo me ata. pse? Qysh më ma kesh ti babën në Instagram? Shka ko lidhje bre. Shikoj, këtë Se normale, ai këtë këno normale. që tani pjasoj botës, thot bravo që fal nuse Po thua she aty solloj ka soveta e këshyrin. Po mëre. O Alil, a din shka kom po? He. Tesha. Tesha, tesha, po, zu, tesha, tesha. O budall, a din për shka të kom pru? Pse deri që tash nuk kom vete për shka të kom pru Në në laster Suarek? të kres për të kallëzoj më teri. Vëlloj, Alil nuk e di që është ka me qitë farë plise. O, bob. Halil. E po shka me jera që qerët na bre. Mi marrë që atë paret që i ka qitë Mu duhet, Albini. mu duhet me më vetë. No, po shka kena ka qerët. Albini. S'di pse Halil. s'ja kalo emrin Albini vetit Alpin. Pa ngam, o Halil, ngam, se shkoj hypin bin tranona Ju kejt, ti ngam. s'po shkon ti mbin as në to bile. Ngam shka jam të thonë. E. Po e si interesant. o. Halil, a më E. lenë me ta ndru stylin? Sylin? Kush është syli? O Lukin. syn, syn, më thonë, nuk ka flet. Lukin, veshjen, gjendjen tone. Pse bre zuje që kam unë që s'po të pëlqej? Valloj, Halil, kur gjo heq? Kur jo s'ki Kur bob. gjo dhe s'kam, Se. po she. Po e Bolli ke mirë ato, jam. Halil. Mu më vjen për shembull i noti kur dal unë me shoqet mia, kur të më thojnë ato shoqet, far burri kish zoja, kejt budall, qysh po veshke ma zaman keq. Bash më bëhet me hongshin. Hajde ba Halil, shkojna në drum. O Halil, para mendoj, e, me 5 euro, ti për shembull mundesh me, me gjetë shka mos aty. Hajde, me 10 rran, euro, hajde. Pasha, ty e tushin po. Po, a, po, a, ba mend ti që na veç 50 euro i kim. 50 euro po të kallzoj një parë patika nuk vinë. Kush më e 50 euro një par patika nuk vinë? A din që këta bojnë zbritje, Kush pasha këta? allojnë që aty të si ti moda. Pasha zotin Halil po i kum po Instagram. Ku A di Instagram? shka kanë bo një dit? 5 euro, 5 por këpuca, por e dojnë. Po i zuj. Pasha ty e mu Nga. kena me u martue, teshat e nusrise. Qysh po na thirr kërkush në dorë se më shku me këcy? Nuk e di pse s'po më thirr me knu mu. Ku? Pasha zotin Halil Takolli aty hëna. Na Allah bi po të bajnë. Me po të që ato 5 porë sa ndolli 5 euro? Valloj po, hajde shkojna, blejna tesha, plus tash e kena dorës me te Ari Fikiria. Po, një me e kena dorës me te Ari Fikiria. E kena dorës me Ka dal, aty ka dy dal, të ka dal, vesh. mos e merrni molin. Dy të Hajde pri vesh. për para ti pra. Pri për para ti. Po ku e di djali ku Po është? ku e di djali ku është? Shka pe len Halil me shku? Es një një ruj për mas. Lak, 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 lak. Shka pi hopsit? Ha? Shka pi hopsit? S'pi hopi se Shka pi hopsit? dilli po mbjen e gju. Hec. Hec për para, hec, viç drejt, hec. Hec, hec, hec. Hec bre drejt. Oj, nuk jam të po, oj, gju, pse me Hec se bo. pasha zotin ma i ronë se gomori. Me bo mi hjek plisin, po të kallxej kryt ka me ta thi. Hajde drejt, qiknej drejt, qiknej, Halil, qiknej drejt, që të bre Halil. Pasha zotin. Po, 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 vinë, ja, po. Oj, zuj! Zejo! Para, para! Ja, po, pëzere, mo. Para, para, ku, hajde kudër, hajde. Amre, Jo pse s'rre, për një me. pasha zotin s'rre. Hajde kudër, hajde. Më së më re, O, s'rrehe. Ku më ke pru? në suarik. Na lu këtë, qeno. Qysh po shkruan që të nalt? Qyre mëre. Qysh po shkruan zoj? Që kjo knej po shkruan Meda, Meda ne, ja? e këtu po shkruan Cima. Cima dhe Meda. Po, Kanë bo humor mirë këta Cima dhe Meda Sho, bashkë. sho. Humor agjit mirë janë kanë. ku ku Cima. O bodol, si ti moda është, a e lipe si to? Po unë si lokalin jo, se emrin. Nga mirë qa po të Që tham. unë s'di me shkruat Vesh me një sen, me bo, lexu. mos me po zbritje. Po unë pare di me Pat hartu. pre nuk ka me lonë. Veç këqyri letrat e, e Sarifta. 499 euro. Jo, Po, të rëndon. O, budol, 4 euro e 99 cent, do me thonë, e, me, ti ki e sot këtu dy fustona mi morë me 10 euro edhe e he gole për një vjetë. Allah i pse s'pa thu mi marr dy par pantoll për mu, po dy fistona për vete. Po, ani do të shkujna këqyrëm. Haj. Alel, a më vlen fustan të shkurt? Po më qysh jo? Të shkurt! Allah i son që ke lul. Mu dush më ma bleja. Ne e marrë lulën e po. Shtire tushi babit. E ka tje. Faleminderit, Alel. Unoza kua? Unozën e ki në roj. E Qysh qysh e me kom si gjejta në roj? shumë, Alel. Tash kur qe lula, qe unoza, plot Po, unoza. shallohi. E të me i mena këshyri fistonat me shumë këshyri. O, o më ro plisi. S'kam qore edhe një pjesë ma të madh mi ble, një numër ma të madh. Alel, po, zotë, Po, mo jetë kryt. Tjetër kape. Mu të ishet karatës me qyrë. Qysh? Të ishet karatës. Teshat karates? Nuk ka me të ble mos e keti ke bo me pedin. E ka bo me ase, Këft Halil. mirë. S'ko ka kërkosh. Ka. Mashallah, e këqyre bre far fustona. Prece, bona sherr. Këqyre, Po, Halil, tek që shumë- po i bukur, kë për shembull, gjyna është mos me marrë ti këto për 4 euro e 99 Tek cent. shumë pas në qik, ja kësha ble, për të kalzej. Po s'kem qik. Valloj, Halil, për 10 euro, dy cupa, kur gjos janë, i merr një kësi ngjyre, një kësi ngjyre. E kisha myt, po të s'këna. Ju mër. Pasha ty e pasha mu për toke, e kisha shtri krej. Mos e Ajo ba që si zët. fustona vesh, Mos e ba zët me myt baldeska. baldeska. Pa e ka, e ka për shajt. Se zemrës mo shka i kisha kavot. Zemrën e kisha e kisha myt krejt. Po ja kisha i këtë zemrën në rasojna. Ja, po të kallzoj Ja kisha haptas. dek zemrën krejt, këshyre Alil. Kallzëm Alil far, në farë ngjyre. Marrë krejt thonë, të ngjyra të ka një. Pua, po thua. Nashta edhe më bojnë zbritje në i sen. Ti reklamoj kukla tushi. Këshyre, tush, tush, Halil, cilën ngjyrë me marr? O Halil, E brezuj, pa hajde kallzëm është farë ngjyre me marr. që do të ziun. Me lula të zeza. Cilën bre? A? Lese s'po pa. A më të mund dorë? Yes, s'pi mund dorë. Po gjoj fistona të shkurt, mos më kqyr ti mu. Po pse mos më kqyrin Po jo, ma pa çfarë fistoni të shkurti, po kqyr she. Ah. Po za drugor. S'ka ka kësaj daj. Kqyre. Hajde knera zuj. Ah, zuj, zuj, zuj. He. Qyri çfarë tesh është ngjyrë bëj kimiki. A mo, bo. A lash dorën me veshë si ja? Bëj kimiki, ja? Po. Po mori pse ju? O Po kam Halil. gota. Shumë bre zor me, me diqysh me zgjedh. Pasha zutën, zuj. Zor, po s'di njeri çka ban. Bo, kështu veshë qëto. Kur me Halil. del burri nga stani, kur me del O, bo. Fër, fër, fër me bën fustani, fër, fër, fër Pasha zutën i me të mira Halil, E, kqyre. që ke boj zuj? O budall çka i tu bo mëre. Po ku të shkon ty kjo ngjyra lo? A the me ndru, mu bo Po, ma ama jo heshëm që si ngjyra, që bele qëto mere. Me bo Që me mpo kolekcion i ri është, që ky vetë sa kish ardhë. Bo, shko për boje 53. Je, a i ka lula be qëtu? Po Me erë trëndëfilit Ha, ha. Për kalzoj hoptas Shumë be Halili që është budall. Provo qëto, pret. E, kjo ngjyra ma mirë, edhe ma i Bo, gotë. shko veshë. Ma i gotë se e ke pak ma i shkurt edhe shumë i qeltë. Bo, shko veshë. Po, Halil, që kjo është shumë i mirë. Quhet, shko veshë. Al që do t'i... O, Halil, shumë bezor E qysh e kanë emrin qëta te, që tu tesha? Kë tesh, fustan me lula. Unë e fustan me vesh. Që unë e baj pajtim me gjaqet me vesh fustana. Shka ka lidhje mëre. Se ba budall. A një hajde zgedhe mu diçka. Po zuj. Po ti Çka pas... po më zgedh? O, nërë, po ti shko... Po, zuj. He, E që ky çka o? ky është fustan, E që ky tjetri? fustan, E që ky tjetri? fustan, E që të tjerat? fustan. Je, që të dymija, që të më të mira, ata tushi babit, kallzëm drejt aperin që të mas miri. Qëto, Jo, perfekt. jo, jo se ta Ta vej ka za. dhezë, njo. Hajde, hajde, Ka u hajde. kjo bre 125.106 euro. O, e numri serek është e lop. A, numri se. Halil. He. Numër se A po më javë, zgjedh be diçka kqyre, Halil, që kjo është. Zuj. Ku Ka shë zu të pas ka shumë sene. Kqyre. Kjo Qa o për kjo? mua, no, kjo për mu koka. Kjo është top, Rob. top, as diçka thojnë. Top? Po, të rritë që shtëpi thojnë. Jo më farë topi, ka ka shkurt zuj. Për një me. Po, është. A po një zuj? Ha? Diçka që ta mlën edhe zugin e kome. Hiq pa gojle re, Halil. Po, bo. Bo, Eee, do të ishat karatës, do të vi këshira dhone. teshat karates? Po. Po, bre, teshat karates. Halil që po të mira për ty. Po, për mu që të na i të pone i veshi. Po, Po, valloj na i të pone për të Edhe kallzej. ngjyra A din as nuk o shumë që e mirë. është Qyre kur ngjyrë ka dhezne, kolekcion i ri. ka dali marrëzoj. Ani, Halil. A ka më në farë hoti këtë në i sen? Bo, E, Edhe një po që si Halil për marrë. bo. Fon, Mirat, po, funi po, mirë, po. fun A, atë po shko pëlqej. shani për unë. Folti. A, mi jep 300 euro. So? 300. Po çka? Po do me ble një orë që nuk i hin uji, bob. E, që më se po të pëshurën to, Po 300 euro sa ha. Shurë sa dush, o bob, si hin uji. E, që mëre po hesh më poshtë Allahit. 300 euro po të kallzoj e kisha regjistru zastoven pa regjistrim, s'm po dal Po këtë ti, kundit. ej. O, zuj! E, Halil. Mos e kanë këta, këto kështu një por, 5 shtikla, 5 euro. E, shkej të thonë bes të të marrë vesh. No, mo, bob, Po dhe 4,99. 5 euro. Oh, veç pak se. Po na qarrova i nonë. Qëtu 5 copa të vinë 5 euro? Po, tash Halil, varet qysh është zbritja, tash unë se di. Zbrit jo poshtë në krejt. Ama për shembull A Halil, mos të një kombinim brezo, a do të mi morë kështu dy të njëjta? o budall, 5 por, për shembull, dy, dy, një e majt, një e djathtë që se. Një e majt, një e djathtë që se, një e majt, një e djathtë, një e majt, një e Po djathtë, të një e kallzoj- majt, një e djathtë. Që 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 kjo 4 euro 99, a? Po, valloj, Po, Halil, zotin. pasha zotin, po. Edhe ju veç këto këqyr sa shumë ko. Po, po, Krejt po, paramendo, po, më Halil gumova paramendoj e krejt janë me zbritje, këshur po të mira. Kjo është me gur Swarovski. Me Swarovski 5 4 Po, euro 99 po. centa. Ai që si gur ka të zotnia sa dush. Jo, gur të gur thysi, të lop. Që se ti s'din as me Ja, që dallu kjo të që ti nuk mirën. besoj që është 4,99. Pasha zotin Halil, po. Po veç penj i kanë shku aty jaronit 4 euro 99 cent të ekip. Qyre valloj çmimin Halil. Ku është shefi? Thirr ma shefin që të flasin e me to. Që shkolla llogaria i kështu veç të di. Fitim! Qysh e ka emrin? U por da? Aman. Jo, jo. Het, Se- hajde se kam shkuja, ha? Emrin që pat? Kush? Qa bone fit, fitima? Fitilin, thash ja pas kishti. Ja, për që ja ka shti fitilin, po të kallzoj. Fitilin, vallahi, Ky ja pas Aroni ja kanë pas ka shti shti. fi... O, tush, që një femën, tush. Që në shkollë një Po femën. kukull, po po, kukull, ajde po kukull. Halil, hajde zgjidhni Kukulla. edhe një poshtikla. Që e zoj, ma të mira, se që tu nuk e di une, a ko do me thonë mo. Po Halil, pak ma të shkurta, se një herë unë du të më mësu me ma të shkurta, Që e me ma të gota. Ndash i ki për të pone, ndash i ki për detin, ndash i ki për dasma. Po, po çka i ka si shec? Po. E kena- Gjoma numrin 38. Që 38 që ka. O, Halil, dy komi kam unë. Ani merë një unë në zoj një herë ti mos u ka qetë këtë. Shumë be Halil, i O, balloj që për i dy kom, budallë. që për dy kom, Një po, ma. që për dy kom të njëjta Merre e ki. edhe hajde. Kështu ai po e këtu knina. Kështu e fal këtu njëri. Shko shko hedhja një sy. Që unë që knina jam. Ajo, shko provo, si ka E, s'pas në Jo, jo, sore, se pa s'po e morë, provoj unë vëndës, ku gjo kemi pa punë që ordh, të jo. Me ble një fon, një minit, që asojna, ajo i ka kom për minit, o, jaranu. Vallahi. po. Vesh e tushi bobin, që se i mirë ka ka. Non, Që ai non. O, he, o, kancer, he, he. do të do. Ju, valloj, s'po më pëlqen. Se? Po më pëlqen, amo Halili nuk më lën. Zoj? O, sëm po për të kuh, na bre. Halil, a ki nevojë për ndihmë? Ju. Ti vo. O Bob, Zoj, He, a e gati mi po ndryshimin? hajde prit. Qa ta merr menja që ku më vesh? dimia të nonës. E, velo. A ja kum qellu? Unë e velo qena. Nuk thash valloj qa nuk thash. Hajde dhe, qërë hajde. O, po qena i kosta prej kryqit pulles. O non, shumë Prej bukur, me po mirë. drita. Për një me. Shumë bukur non, mos e desh mo. Bob, Ti, Jaroni, jam unë është me fol për gru tone. S'ka kë gru që me fol. Zoj, S'ka kë gru për apo me më fol. këshyrë? Po. e Bob, e gentleman. Ua. O, shikoja cigaret. që- Mos më shkoj në erva, kështë po du me dhe jesë cigare. Amo, Bob, nona shumë mirë qështu, me dol. A dikuj mura qëtu? He. Pusht, të orka. Edhe unë e kum gjetë një qelë. Qysh po dëkna tushi bobi, qysh po rri? Shumë fort Bob, vesh nona po të kalon këtë Si, në herë. shi. Si në shi? Bob, Po, shumë ma bukur. mur menja O, edhe Bob, mu. Shumë mirë je, vesh nona po të kalon. Ale, pse Non, s- ai pse sillo- s'veshe diçka koq? Non, Thash që ke ai ngjyrat sillu një herë? bëj kimiki shumë e mirë, unë jam marak në ngjyra bëj kimiki. Ale, pa një më më kallëzu më bona meqi meqi. A A më kire do se këta ti- po të vjezdoj diçka te syt. Mos je ly. Pak. Më keni dalë dush. Se be Ale, shka ka lidhje tash jom rritën e mo. Nuk i nevoj mu Amo tut, mos është mo. pak e padrejt. Pse? Unë e ti me ble me pare tushit, tushi me e ti më të lashë. No, është. Mm. Këto s'pas ka të ishën karatës. S'ko, edhe me pas nuk ti kisha ble. Ja s'ti blej. mo. Se s'kam, nuk kam pare. A unë. ki- Zoj. A ki A ti ta provoj një tjetër. me një gjyrë bëj kimike, a ki? Shpejt. Po s'ki nevojë Që- mi provu, cak, ti merri cak. krejt sanet me Cak, vete. cak, veç Cak, edhe cak. një, po. Hajt. Bob, hajde që të presim kështu. Bob. Ua, ua, nona Që çfarë ki zoj? Pehrije. Që po, që po ruhesh sikur me shkelën përpec. Po jam të hec me- pe- pe- para mendoj me shtikla. Që konë që qëndë? Për çfarë? Ku gjo, Halil, s'ko, këto e kanë qitë me shit. Qysh? S'din me qelë, ti bëma. Kush bëz di me qelë? Kur ka qelë Halili qanta, tri jeni unë këtë sport. O Bob, mm, si zanoti vjetër në sena morëm. O, për mu e kanë shtia. Ue, Urime, 28 nëntori. ka me flejt me qëto. Ue, Halil, shumë e bukur. Po normal që e bukur. A ma blejnë a pi merr edhe qëtu? A ma blejnë Po, edhe qëto. veç shkojmë te Okej, orka. Edhe qëtu krejt. qëtu. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 40 euro, po, hajde. Për një me. Po, edhe që kjo jemi a 5, të hi të deshi edhe unë qëto. Nga më zoj, pi deshi, s'ka kuptim me dal me këto vesh. Se shko ko Ma mirë pi deshi. Jo, unë s'pi deshi hiç. Jalla unë e pi deshi, pra. Unë e ju, ha. A ecë më report Unë veç zute. pi marr. O Bob, E, veç pak. këshyrë tushi bobit tako, mos ma desh. A. Unë për jam o bob. He. Nona, me që të veshë me dal jashta. Le del, tu që babi këshër ako nevojtore në e kon. Se më të rrugë barki. Shko Ja. këshër. Po, shko këshër ako nevojtore. Ljo pa këtu ma hije, këto mu bo gaz. Halil, a je gati? Jo, zuj. Dy bo. Prit në më të orka. U kry. Tani po vi bankomati. O, përshëndetje Zoj, mirë se ke ardhur. Po ja Jo, di jo. jam i nonës tam ti. E, Po, jo jeni Lero. të famshëm. zotnia e lu, Si je? emrin që pote. Una, fitim. Qysh emrin fitim, e ketë me zbritje i kelon. E, po shka me bo? Duhet ka një herë. Ku se po të edhe në emrin fitim me fitu, po të kalzej kështu mos mu, mos mu kry. Unë se kam emrin fitim, ama unë e fitoj. Po, ti fiton. Sot kena borxh, Po po këqyrëm, Nime a mos pe e kam llogarisë. Unë emrin fitim me të shkru në letër njoftim. Se si këqyrën është edhe i ki? Ja, ja, se ka, se ka, Po, do të zoj e ka, kqyr. e di unë. A s'ka tregue bashkëshortja? Zena, s'ke. A Ja, s'ka? s'di, me na na jem të A ne pa kur dalë. dilni për jashtë, a ju tregon, ai kush... Sot kena Mua borxh veni, aty. tamam. Hajde, po këqyrëm na... Sa Edhe ke? qëto, këto tjera ti ke llogarit, veç edhe qëto ki me llogarit. Edhe So u qëta. banën sa fistonat? Ë, 40 e... 40 e ca. 40 e ca. A, me gjithë këmish i kini diku 58 euro. So? Me gjithë këmish 58 euro. Që që të shtiklat hiqi, Po, shtikla, Për- qëto e ke se s'na vin kur gjon. që shqito e ke, Jo, je, more prit. se s'na vin kur gjon, jo, Po jo. ky a ka marrë diçka për vete? Po, Po, këmishën more, unë e po, ku marrë që qyre, 50 qyre, euro. Po, heke këto, E, unë heke i këto. heki shtiklat, zoj. Që, ku me lon? Jo, s'po shpuna e A lajmë. ti që aty ta lon mrena? Po, Jo, se s'po pse hedi jo? që atje me alomrana, zoj, se ta thej kryt E grësh. hape fitim le që Ah, aty Okej, okej. Qysh tash, do me thonë unë e pak misha? A se ta shkujnë në ndosh me ata qesim, na i kush bakshesh s'ko gojle. Ja, e ka një, një, një kolëm i një kojshis, tash e ka nis, e marr një këmish të kolmit, s'ka gojle, haj. Zoj, a dush me këqyr edhe një çantë me S'ka marr? pare ma shumë vallaj, Po, i veç, ku marr, veç dy. shpirtin ta A i dhasha. ke marrë dy Po, çanta? i ku marr, i ku Po merr edhe një, e ki gratis për shtëpisë. Po, a? Po, A masi një i hajt ke zgjedh marrë, ma masi i ke tepro. marrë gjithë Kësa sene. herë tash më mu kujtu që ma ke zgjedh, haj. E pse mu s'ma dha këmishën gratis? Po se ti nuk je qik, Po, Po po menoj, po ta jap një pink Pink. se pas ke marrë do ma shumë tesha me pink. ngjyra me Po, ato. Po, Okej. valloj, shumë faleminderit. Zoj e gëzofsh. Po, më mirë. Janë dy kese, jo, prit. Mos janë me pare keset. Po, Jo, jo, mi ke, lanë jo, fol jo, na kese. keset i kem për momentin pa pare. Që janë dy kese që të fitim. Ketë me pare djalit që të zbir. Alpinin e ka Alpini qitë. paret e me tokën A e ngja Alpinin? Albinin po marr që shoh. Alpinin, Al, unë Alpin e thirri. Alpin. jo. Alpin. Na e dim për si Albin edhe Ma për si di kryeministër. Alpin është ai, është i Alpin. A do edhe qëto me qitë aty? Okej. Po mëre po i zen, i zen. I zen, i zen, Po, besoj bre. që i zen, po zoj. Që a përshe që i zuni? Zoj, pse se morë edhe një çantë? Po, që një e kë marrë. Po hajt edhe një, po ta japëm gratis, bre Zoj. Si lëndush, be ma e moj me një kishe piteje. Okej, më kështë në thani një ngjyrë tash pak si krem, i ki do sene që i ki marrë si ngjyrë e qelë. Po, faleminderit shumë. E gëzof, Zoj. Ka, fola. Fal, fal, Zoj. Halil këqyre? He. Fol. Mere, mere fol, mere fol. Është kaj të bo, po Pi drejtoj flokët. Jo, zotni, kjo është skanimi i çmimeve. Ah. Nuk e, nuk dina be na. E, Zoj, pse Halilit s'ja more këmishën? Po nuk kena pare ma shumë. Po sikur më ja dhanë gratis ose veresi, qysh po Jo, doni? sa që ato sem pa pare edhe pamok më pa që unë e marr. Prime, a? Po valla. Halil po ta bojmë edhe ty. Nera të rrit, faleminderit Edhe ty po shumë. ta bojmë gratis që tonë. Nera se- të rrit faleminderit shumë. Po më do këtë zoja morë shumë sene. e Nera ty- të rrit Besë faleminderit s'po të shumë. nevoj. E Që më gëzoft- s'po të e nevojë që gëzoft, s'ja dha, Halili. s'ja dha njerit huj mu ma dha. Jo, jo, Halili, Qyre, jo, ashtu, Ty, jo. zotit nert, isholla punë të marr, Faleminderit e qetë shumë. sa ma mirë, ti s'ki nevojë dorën, veç ec për ec përpara. Fit, paç Zo- fitim. Hajde zoj Isholla, shimi. amen. Ulja Petri sa Ua, shqoj rregulla. mita, Aha, hajde. okej, më fal. Po, e por keq ke. Fit, paç fitim. Isholla, amen. Faleminderit. Shtene qet këmishë, shtene qet Jo, më këmishë. e ndorë. Shtene qet këmishë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e kaloni mirë. Ciao. Halil ba këshyre edhe naj sen tjetër. Ta mora edhe çon, ta. Ka, sa sene të kompletit që ti mora. Zuj. O, më kam zonë me qontë.